Qarë thua, more? Po nëse unë kam lindur nga turpi, pse të kem turp për turpi? E do dhe njëra. 1, 2, 3. Damn, damn gato dona. Damn gato dona. Damn gato dona. Dejm nga Dodona. Jeta është këndvështrim, ndërto filozofin e saj. Ju lutem subscribe në YouTube në emisionin Florigjini. Bujak Zeqiri Gosivash. Ti flet lirshëm për seks. Por çfarë do të thotë kur një burr ndihet i vogël emocionalisht para gruas së tij? Kjo na ndodh shumë burrave, por nuk flasin. Emocionalisht. Po çfarë të duhet emocioni ty? Ai në rregull. Fatkeqësisht më djalë. Pra ngruas, po që se ndjesh keq, i ke fajt ti. Kjo në ndodhë shumë burrave, po nuk flasim. Jo, mërë duhet të flisni. Na si mënyrë. Tani dëgjon. Më ka ndodhur një herë, një marrëdhënie, që ai vërtet nuk njifte veten e vet. Po femra nuk ka punë nevojë për dimensione. Femra ka nevojë për emocionin prekës. Nëse ndjesh mirë, mjafton ta prekësh femrën dhe çdo gjë është e bukur. Kështu që mos u ndje keq. Emocioni është emocion. Valentina Durrës, a ke pasur ndonjëherë një lidhje ku e doje fizikisht, por shpirtërisht ishte bosh? Si e menaxhove? Kjo e lidhje, domethënë e do fizikisht, kur nuk të përgjigjet nga ana e shpirtit, thjesht e menaxhon, i thua hasta la vista, shumë mirë që u njohitëm, edhe ricako bosh. Ke patur ti Dodona marrëdhënie të tilla? Jo. S'ka ndodhur kur. Unë i menaxhoja që në fillim para se fillonin. Pra ti gjithmonë ke patur lidhje shpirtërore me personat që ke. Shiko, nuk është Ndar hapësirën të jo, shiko tani. Tani kjo është e disa pyetje e bukur është kjo. Unë ndava mbas 7 viteve martesë. Ndava se kisha një jo boshllok, ajo është një tmerr dhe është një histori më vete. Dhe kam dhënë shumë kohë. Dhe mbase po të mos kisha tentuar kur nuk do të shijoja më burr. Tani ndodhin ca gjëra se atëherë ishin vitet 93-94 që në Shqipëri çdo gjë u bërë muj dhe mua më kam përzën nga Shqipëria, jo nga ma kam vjedhur jeta. Kjo pjesa e marrëdhënies, femra është ajo që jep indicjen të një mashkull. Nuk ka shanse një mashkull të drejtojë te femra. I thon në greqisht kilopita, i thon hamakarona. Femra është ajo që e ndjell mashkullin. Nuk ka shanse një mashkull të ndjelli femrën. Kështu që marrëdhënia me mashkull dhe femër vetëm është fizikisht. Shpirti nuk është kollaj që të lexosh shpirtin e tjetër kujt. Pra ti mendoj që çdo gjë është fizike dhe shpirtërore s'ta kupton partnerin. Po nuk është kollaj. Bota shpirtërore dhe bota materiale që është trupi janë dy gjëra që janë në paralelizma që mbeten në jetëve. Për shembull thoshe dikush një herë, unë do plagë. Po më plagu ti, unë do atë trupin tënd. Se nga seksi nuk e di tani, atë femra se gjen gjë kurçë, po dhe mashkulli ka thënë njëri në një fejes, kishim me motrën tonë, edhe na erdhi turp, se në shtëpinë tonë nuk përdorosh në fjalë. Mashkull dhe 1 kg peshk po të ngrihesh më rregull. Kjo me edhe turpun tani mbas 50 vjetëve, po sa bukur e paska thënë. Genti Itali. Unë jam burr dhe pas një tradhtie nuk mund t'i besoj asnjë gruaje. A mendoni se kjo na bën burra të dobët apo është e kuptueshme? Tani, ti je burr dhe të ka tradhtuar nuk shkon. Se për shembull, një marrëdhënie, unë them që kur është një çift në marrëdhënie i mbyll të vjetrat, edhe është në marrëdhënie dhe shijon. Në çastin që në një marrëdhënie dhe të tradhton, është më mirë të mbyllet kjo marrëdhënie dhe do të mbyllet nga të dy partnerët, se sa tradhtosh. Jam kundër tradhtive. Zakonisht mashkulli e bën femrën që të tradhtoj, e shtyn drejt tradhtisë. Elona Muça Ulor. Dodona, si ndihesh kur partneri të dëshiron vetëm fizikisht dhe jo mendërisht, sepse unë ndihem si objekt dhe nuk di si ta shpreh, pa u njohur se gjithçka është mirë. Tani partneri. Kur janë dy partnerët po që se nuk kanë atë lidhjen mendore, për zotin fizika është tamam si instikte. Unë besoj që dhe kafshët kanë pjesën e shpirtit. A keni dëgjuar për kafshët që nuk e ndrojnë partneri kur? Ku dëgjoj unë e shkreta them që duhet të studiojnë të gjithë njerëzit, sidomos femra. Edhe ka thënë ai Frashëri, e ka thënë shumë bukur. Femra duhet të shkolluar, mashkulli të punojë.
Flamur zvicar. Pyetje jo për seks direkt, por gratë shqiptare flasin me miqt për jetën intime me burrat e tyre. Burrat ne flasin për nuk e pranojmë hapur. Tani e di si do thosh një për këtë, se e ka thënë këtu gratë shqiptare. Për këtë do thosh një diçka ndryshe. Si ka mundësi që për shembull prindrit të mos flasin rreth kësaj tematike. Për shembull, çfarë gjëje i mungon babit dhe mamit në lidhje me njëri tjetrin dhe të përgatitemi? Për në moshën tonë ka qenë të merësisht e ndalume. Me kë flisje ti në të për seks? Wow, me asnjë. Çfarë thotë? As me asnjë shoqe, as me motrë? Kur, edhe sot flas, unë ja të me ju e flas. Çfarë thotë? Motrat e mia kanë të dyja vajza, unë kam çuna. Unë jam e lindur maskiliste dhe jam në prizmin e maskilizmit në çfarë prizmi? Që meshkujt janë viktimat e grave në jetëve. Gratë zgjedhin, gratë bëjnë çfarë i do kokërqefit, mashkulli i uruar dhe të ketë qef. Dhe kjo pjesa këtu duhet për shembull në familje. Kam bërë një do ta nxjerr nga arshiva ime dhe them fjala, fara, femra, fëmia, familja dhe fjala. Ligji i treshit. Njeriu nga fjala lind dhe me fjalën vdes. Kam patur një lidhje 3 vjeçare ku marrëdhënia seksuale ishte fantastike dhe gjithçka tjetër ishte ferr. E lash, sot jam me dikë ku ndihem e sigurt, por ndonjëherë më mungojnë ato. Atëherë Valentina bëje rolin dhe ndjehu si atëherë, se zakonisht çdo njeri është i ndryshëm. Të tërë jemi unikal. Nuk ka një njeri që të ketë të gjitha të 10 paket. Nuk mundesh dot që atë që gjen në një tjetër diku ta ndjesh me tjetër njeri. Bëu ti e mirë dhe ndjehu me të perfektshëm. Dhe zakonisht nga pjesa e intimitetit vetë njeriu e organizon. E organizon në trup, e organizon me gjendje shpirtërore dhe me fantazinë e vet. Kush të ndalon të fantazosh pas Zotit? Bashkëshorti im ka prej 2 vitesh tashmë që është në shtrat. E dua, por si femër kam nevojat e mia. Çfarë mendon ti në lidhje me këtë? Çfarë sugjerimi do më japësh? Jo, nuk ka sugjerime në kjo me Elona. Kjo është një, nuk e di. Kam lexuar diku një gjerman që kishte mbetur në shtrat edhe i sugjeroi diçka që vërtet është e tmerrshme, por vetë çifti do t'i gjejë gjërat vet. Janë kaq gjërat që janë nuk mundesh do t'i jap as sugjerime, as që të them ndonjë gjë se s'më ka ndodhur. Nëse ajo kryen marrëdhënie seksuale me dikë tjetër, a quhet tradhti? Nuk e di. Por femra lahet vet. Ju lutam, më dërgoni pyetje. Sa njerëz ka, aq shkenca ka. Nuk ka shkencë jeta, marrëdhëniet njerëzore janë në jetë të jetëve të diskutueshme. Ju lutem subscribe, Flori Gjini YouTube. Dejm me Dodona. Wow, po kërëm ndalojnë rrugës. Ore për zotin, më shiko ka shumë njerëz. E unë nuk e di kam që kanë në TikTok. Damn, got Dodona.